Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u takua me pjesëtar të misionit ose BE Udirit që ndodhen në Tiranë për një vizitë zyrtare. Gjatë bisedës Basha tha se zgjedhjet e 18 qershorit janë rrezik nga droga që kanë mbuluar vendin edhe nga paratë këtij trafiku që arrin në disa miliard euro në vit. Kreu i PD akuzoi qeverinë se nuk ka reflektuar pas rekomandimeve të fundit të OSBE Udirit të cilat, si pas ti një në të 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 një të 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 edhe duke mbrojtur hapur interesat e kryeministrit dhe lidhjet e tij me krimin. Akuzat njëjta bëri Kreu e për kolegjin zgjedhor. Kreu Demokrati për të ditur misionin e OSBE-s Odirit, se vetëm ia rrug për të pasur zgjedhje të lira e të ndershme, është që ato të organizohen nga një qeveri teknike.